të këndshme që na tregoj dhe unë do të kërkoja vëmendjen tuaj, ta zhvendosnim në një nga balkonet, po jo në balkonin ton, por në atë ku u ngrit flamuri pavarësisë për herë të parë. Në Vlorë, sigurisht. Këto çështjet e pavarësisë gjithmonë këtu në Portokalli kanë studiuar me shumë përpikmëri dy profesorët tanë. Le t'i ndjekim. Përshëndetje, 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 mirë se keni ardhur. Përshëndetje tash, shumë mirë se keni ardhur. Po ti je që në rrugë të drejtë, mos kishe pirë, sot që ke pirë? O, kam paje se jam shefër të ishështë. Si? Se ka fitu komtarja jonë me kanarin. Me këmo? Me kanari në të ishësht. Me katari në i trashe. Nise. Atere, mirë se keni ardhur, sigurisht që edhe sot do të vazhdojmë me festimet për përgatitjen e 100 vjetorit pavarësisë, profesor. Më prapë me shikët budalik një arte ishësht. Në shëtë bëni shtështi, shëtë thoni për Ismail Shqemarin, që ka nga tru kutajnë e ne ka votu për e diramën kutajnë ka bume? Njore! Pa shikët i shtovë! Po që ke këto ti ore, jo, sot do të ribëjmë skenën e balkonit të pavarësis, profesor. Mobre! Po! Në shikët skenën shtovë! Porë! Në pasha i keni bo, i keni bo si netë që këta juo! Qa synet, po qa synet? Më shikini hesh kokat është të shërë, pa ndaj. Kokat i kemi jeqir, po do t'i vëm tani. Pra, të dashur spektator, duke shpjeguar, duke plotësuar dhe fotografin. Bëjmë pak histori, profesor. O, zyshe. O, në zyshe. O, nuk shëf, kur pa, jo më pa, pa, me pa, me shi. E morëm e. Atire, djetë që rruga që kanë bërë firmtarët e pavarësis, ka qënë shumë e vështirë, profesor. Ndaloj rruga, nga se ndaloj rruga, nga një lumi madhë, profesor. Mirë po të mos kaloj lumi, nuk ndërtojë do të qeveria. Atere, profesor, doli një buri madhë, që i dha kësaj qeverie një trap me 4 bura. Dhe, karoca kaloj lumi për të ngritur qeverin. Ha, trapi! Ha? Uar të shërë, për me shika trapë, si i ka dhënë kjy, shtash ka fillu të ju në kun trapi, uar të shërë, e në kushe të si bashkëpë. E mora vetë. Ua, shë trapi. Uri, profesor. Pas i kaluar lumin, profesor, ec, i madhi tani, vendosi që njëri nga këta firmëtarët duhet este më për para që ti priste në qytet, profesor, ti ishte si tip kryetari bashkije, mi po kishe një problem. Sepse karoca ishte plot dhe ishin 4 bura me 4 kuaj. Atere doli një bur, doli kjo buri, që i rinumëroj edhe njëherë kuajt, profesor. Dhe pas i numëroj, nga 4 kuaj dolem 5. A këm pa ju e të shëjë, a për shjo shëjë në rizdoni. Jo, është firmtara i lërë e të shëjë. Si dolin peskuaj, a i buri i hipi, dëkadak, dhe dolin... Nësithi? Dëkadak. Nisë. Këtra... Nisë, profesor, dhe pasi, profesor, eci, i priti në qytet. Po, po, shëtë, dëkadak, përë shëtë, dëkadak, dëkadak. Profesor, firmëtari që i priti në qytet me ndimin e numërimit të kuajve ishte ky, profesor. A kush ishte emrin e? Ky profesor është Lym Kepi. O, se më duket Lymi si lune muar të shështë. A ka shumë kam paju? Jo, profesor, më vje kej. Pasaj, arriti karoca në qytet, profesor? Mdo. Për para, profesor, ju doli Marigoja. Dhe përveç se ju dha flamurin, Marigoja profesor ju tha, hipni në balkon dhe shpalleni pavarësin, se po ju pengoj njeri unë e ka përgjellis dhe hith nga balkonit. E di shi ka thonë Shigjo, shkja i ka thonë, mos firmos as njoni. Po si? Akti pavarësis, kundra s'ka, pra miratohet, e në gjeshtu. E në gjeshtu. Dhe pasi dha flamurin Marigoja profesor, hipni në balkon, Ismail Qemali. Por të shësh, a këmpajun, a këni rrujt Ismailin. Jo, jo.
hipi në balkon Ismail Qemali, profesor, edhe tha, vendosëm ta shpallin pavarësinë me datën 28 nëntor. Po do thoni ju, gjëbëri 28-a e gjëbëri 29-a. Se unë ku kam qenë komunist, e kam festu me 29. Ori, profesor, pushote. Më shake. Dhe tha pastaj, do ta shpallin pavarësinë në 28 nëntor për inat të socialistëve, tha. A dhe ja po zoti e në përhaj shof zoti shpejt. Si që. Masëre e të shesh, në si dojnë i balkon, dhe ajde të nëjmë himnin komtar. Si qyrë the një gjithë sa, këndo himnin komtar të knaqemi të shumë. Shqipëria po të rëshon, unë i profesor, unë i kom qira bashkon, unë i profesor, unë i kom qira bashkon, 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 unë i kom qira